dhe Donald Trump në sprintin e fundit të garës japin mesazhe të forta për elektoratin. Harris zotohet të jap fund luftës në Gaza, ndërsa Trump lëshon akuza se po manipulojnë votat në Pennsylvania, një nga shtetet kyçe që mund të bëjë edhe diferencën mes rivalëve. Deputetja Monika Kryemadhi ankimon masën detyrim paraqitjeje të vendosur nga gjykata e posaçme, pritet që edhe Ilir Meta të çojë në apel masën arrest në burg dhe të kërkojë lirimin nga qelia, po ashtu pritet edhe kallëzimi forcave operacionale për veprimet e kryera gjatë arrestimit. Kryeministri Rama përmbyll takimin në Selanik duke kërkuar votën e shqiptarëve që jetojnë në Greqi në zgjedhjet e 2025-s. Rama dënoi incidentin me gazetarët që u bllokuan kufi, ndërsa theksoi se kjo nuk do t'i ndodhte kur një gazetari grek që kërkon të futet në vendin tonë. Rama foli edhe për protestën e një grupi nacionalistësh grek kundër tij, të cilët i quajnë fosile për gjuna dhe volu e pirin term të vdekur. Ka shkuar në 217 numri viktimave në Spanjë që humbën jetën si pasojë përmbytjeve të tjerë të zhdukur, po kërkohen nga forcat e ushtrisë dhe emergjenca civile. Banorët sulmuan dje mbretin Filip, të cilin e quajtën vrasës, pasi autoritetet nuk paralajmëruan në kohë si pas tyre tragjedinë. Kamala Harris dhe Donald Trump vjojnë përpjekjet për të bindur votuesit e pavendosur në shtetet kyçe, teksa zgjedhjet janë vetëm disa orë largë. Republikani ju rikthye retorikës së dhunshme, duke përsëritur akuzat për manipulime në zgjedhje dhe sondazhe, ndërsa demokratia u përpoq të joshte komunitetin arab në Michigan. Sondazhet sugjerojnë një garë të jetë ngushtë mes të dyve. Teksa mungojnë vetëm pak orë para zgjedhjeve në SBA, kandidatët presidencial Kamala Harris dhe Donald Trump po shfrytëzojnë çdo minutë të mbetur për të bindur të pavendosurit në shtetet kyçe. Demokratia synoi të dielën komunitetin me ngjyrë dhe atë amerikano-arab në fush betejën e rëndësishme të Michiganit, ndërsa rivali republikan Donald Trump përqafoi një retorik të dhunshme në tubimin e mbajtur në Pennsylvani, në një kishë të frekuentuar kryesisht nga personat me ngjyrë në Detroit. Harris tha se fati i kombit do të vendosej të martën, ndërsa për rreth 200.000 arabo-amerikanët që jetojnë atje, u zotua të bënte gjithçka të mundur për t'i dhënë fund luftës në Gaza. Dua të them se ky vit ka qenë shumë i vështirë, duke konsideruar shkallën e vdekjeve dhe shkatrimit në Gaza dhe viktimave civile si dhe shprënguljeve në Liban. Si president, do të bëj gjithçka në dorën time për t'i dhënë fund luftës në Gaza e për të kthyer pengjet në shtëpi. Ndërkohë ish presidenti Donald Trump shpërfilli në disa raste fjalimin që i shfaqej në teleprompter, duke kaluar shpesh në shpërthime spontane, duke i quajtur demokratët partitë demoniake e duke denoncuar ato që sipas tij janë manipulime zgjedhore në Pennsylvani. Në një retorik familjar, republikani kritikoi sondazhet që sugjeronin përparësi për Harris dhe tha se nuk duhej të ishte larguar kur nga shtëpia e bardhë. Nuk do shumë inteligjencë për të parë se kam një copë xhami këtu dhe nuk kam një copë xhami atje. Por ajo që kemi vërtet këtu janë lajmet e reme, apo jo? Dhe për të më qelluar mua, dikujt do t'i duhej të gjuante përmes lajmeve të reme. Sondazhet sugjerojnë se gara mes kandidatëve është tetë ngushtë me 60-vjeçarin Harris, që ka mbështetje të fortë mes votuesve gra, ndërsa 78-vjeçari ka shënuar rritje mes elektoratit hispanik, veçanërisht burrat. Mbi 78 milion amerikan kanë votuar tashmë, duke i afruar gjysmën së totalit prej 160 milion votash të parakoshme në vitin 2020. Monika Kryemadhi ka ankimuar vendimin e masës detyrim për paraqitje javën e kaluar në deklaratën për mediat pasi gjykata e posaçme konfirmoi masën detyrim paraqitje për të. Monika Kryemadhi tregoi edhe një komunikim që ajo pati me avokatin Genz Gjokutaj në sallën e gjyqit. Kryemadhi u shpreh se avokati duhet kishte kërkuar burg për të dhe detyrim paraqitje për Metën, pasi për veprat e saj po akuzohet ai pa asnjë faj. Nuk ka lidhje Ilir Meta, ka qenë kryetar parlamenti, president, këto janë absurditete, u shpreh Kryemadhi. Ndërkohë edhe Ilir Meta pritet të ankimoj sot në apel vendimin për arrest me burg duke kërkuar lirin. Po ashtu si shpati paralajmëruar edhe avokati i tij, Meta do të bëjë edhe një kallëzim për forcat operacionale për mënyrën e arrestimit.
Takimin me shqiptarët që jetojnë në Selanik të Greqisë, kryeministri Rama e nisi duke adresuar dy ngjarje që i paraprin. Ai shprehu keqardhje për bllokimin e gazetarëve nga Shqipëria në kufi, teksa pohoi se kjo nuk do t'i ndodhte kur një gazetari grek që kërkon të futet në vendin tonë. Rama foli edhe për protestën e një grupi nacionalistësh grek kundër tij, të cilët i quajti fosile për gjuna, dhe theksoi se vorja e piri është një term i vdekur me kohë. Kryeministri i kërkoi gjithashtu votën e shqiptarëve të Greqisë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Fjalimin para shqiptarëve në Selanik të Greqisë, Edi Rama i nisi duke shprehur keqardhje për bllokimin që u bë një ditë më parë në kufi gazetarëve të ardhur nga Shqipëria për të ndjekur takimin, me së cilëve ishte dhe ekipi e dy CNN. Dua të falenderoj ministrin e jashtëm grek, mikun tim Georgios Grapetritis, për ndëryrën e tij dhe zhbllokimin e një situate absurde që kur nuk i ka ndodhur dhe s'mund t'i ndodh në asnjë mënyrë, për asnjë arsye, asnjë gazetari grek në kufirin hyrës Shqipërisë. Kundër prezencës së Ramës në Selanik, kishte njoftuar protestë një grup nacionalistësh grek, të cilët u mbajtën larg nga autoritetet vendase. Kryeministri përkufizoi si një grup fantazmash, teksa pohoi se kishte marrë edhe kërcënime. Ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënime, të cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje. Njësoj si më shkakton keqardhje edhe çdo spazëm e kujtdo qoftë në Shqipëri që ushqen ndjenja jo miqësore ndaj Greqisë, fshinje dhe mike. Vorjo e piri është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Rama foli gjatë për historinë e shqiptarëve me Selanikun dhe kontributin e tyre. Njohu vuajtjet e dekadave të fundit, por kërkoj që marrëdhënien me Greqinë ta lexojnë me sy të së ardhmes. Këto janë fosile për gjuna, por nuk janë në asnjë mënyrë arsye që të ushqejmë brenda nesh ndjenja jo miqësore ndaj Greqisë. Për Shqipërinë e sotme, Greqia është jo thjesht një vend shinj, po një partner i pazëvendësueshëm që së bashku me Italinë dhe me Turqinë përbën njërën nga brinjët e trekëndshit strategjik të politikës sonë të jashtme. Në emër të së ardhmes kërkoi dhe votën e komunitetit shqiptar që jeton jashtë vendit. Në pranverën e ardhshme ju kërkoj votën tuaj nga Greqia për të bërë të mundur që së bashku me shqiptarët e Shqipërisë, me ju këtu në Greqi, me gjithë shqiptarët e Europës dhe të Amerikës, ne ta ngrem flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborrin e Bashkimit Evropian në Bruxelles. Brenda kësaj dekade. Kostët e kthimit me postë të fletës së votimit shihen me shqetësim nga emigrantët që i kërkuan të rishikojë këtë aspekt. Fleta e votimit do të vijë me zarf dhe ne tani jemi duke diskutuar për ta mbështetur edhe dërgimin mbrapsht në mënyrë që të mos ketë kosto për ata që do të jenë për herë të parë në histori zgjedhësit e parë nga jashtë vendit. Pastaj në zgjedhjet e tjera mund edhe të mos bëhet kjo mbështetje. Në takim i kërkuar që shqipja të mund të mësohet si gjuhë e dytë në shkolla, gjë për të cilën Rama tha se po punohet me qeverinë greke, por do të kërkojë kohë. Të pranishëm në Selanik, në aktivitetin e kryeministrit Rama kishte shqiptar të ndryshëm që jetojnë atje arsye sepse ata shkuan në takimin e kryeministrit janë nga më të ndryshmet. Le të ndjekim disa mendime të tyre që të marra nga gazetaria jon në Selanik ditën e djeshme, Fiorella Beleshi. Me keni ju si shqiptar hasni probleme? Po sigurisht që ka probleme, po prandaj edhe kemi shpresë tek Edi Rama që na i zgjidhë të gjitha. Vitin e ardhshëm duhet të mund të votoni. Do të votoni ju dhe nëse e paguani vetë postën? Patjetër do të votoj. Patjetër. Sa vite keni këtu në Selanik? 15. Mendoni për të rikthyer ndonjëherë në Shqipëri për të? Patjetër, patjetër, çdo gjë mund. Po edhe së shpejt, së shpejt.
Kur erdhi koha që bisedojmë, se edhe ne kemi ardhur si jemi me ta, as me as nisi jonë kanë qeverisë, jemi me ata si s'kanë qeverisë as i herë. Po, kur erdhi koha që ti bojmë i pyti ose dy e kaloj mikrofonin nisi punën në ambasadë ose ka punë me ta, i kaloj tre vetave si jonë njerës si i ka që do flasin si dolaj, janë i vajzë studiume si nuk e lanë. Nuk e lanë me full fare, nuk ja dhanë mikrofonin, se ka masi gjo. Do me thonë, erdhe tha ato që deshi me thonë, ai tha kemi shtetësi pale, unë sa herikin Shqipëri banojnë kamës, paguj serume, paguj vakcina, paguj gjitha i kam me lek, ai thote kemi falas. Kemi bërë rrugë, thot, ne shofim se ikum çdo herë. Kemi bërë reforme në drejtësi, thot. Po unë bëmë bërë një gjonë në shtetë, mu vjemi më lënë burgë mërë lekë. Ata i ka futa aty, po lekë t'i kanë ata, nuk u ikin lekë. Sa vite keni që jetoni në Greqi? 26 vjetë, kam se jetoj edhe më thot, hajde jeton Në Shqipëri, thot, është ullë kriminaliteti. Unë e shofim të vlizër se sa është ullë kriminaliteti në Shqipëri. O, jam puro socialisti vdekus. A keni problemat, ju jetoni këtu? Jo, në Shqipëri. I keni ardhur nga Shqipëria për të parë ramën në Greqi? Po. Nuk arrini dot të shikonit në Shqipëri? Nuk arrini. Po arri dot, isha këtu e më solli djalik. Son këtu? E po. Për çfarë ke ardhur son? E pe noi se dai teatrin e Tiranës. E Tiranës. Në pak. Partia Demokratike konsideron projekt buxhetin e prezantuar nga qeveria në parlament si tepsinë e llokmave për pushtetarët dhe thërrimeve për shqiptarët. Kryetari për çështjet ekonomike në PD, Dorian Teliti, pohoi se qeveria nuk parashikon asnjë reduktim të taksave për vitin e ardhshëm, përkundrazi bara fiskale shtohet me 93 milion euro. Buxheti vitetar shumësoj si çdo buxhet i këtyre 11 viteve të fundit mund të përkufizohet si tepsia e llokmave për qeveritarët dhe e thërrimeve për shqiptarët. Më lejoni tani të argumentoj këtë gjë me fakte. Ndonë se jemi vendi me taksat më të larta në rajon, ndonë se taksi progresiv i ka marrë frymën shoqërisë shqiptare, ndonë se të gjitha grupet e interesi kanë kërkuar uljen e taksave dhe tatimeve dhe thjeshtimin e procedurave të komplikuara, për sëri, këto thirje vazhdojnë të bie në vesh të shurdhët. Qeveria nuk parashikon asnjë reduktim të barrës fiskale dhe asnjë lehtësim procedural për ta. Përkundrazi, 93 milion euro është kosto e shtesë e barrës fiskale për vitin e ardhshëm. Donë se raportet ndërkombëtare vlerësojnë sektorët e arsimit dhe shëndetësisë si problematik të nënfinancuar dhe larg standardeve europiane, financimi i vitit 2025 parashikohet përsëri shumë larg nevojave reale. 2.9% të produktit brendshëm bruto është financimi për sektorin e shëndetësisë dhe vetëm 2.5% prodhimit brendshëm bruto është financimi për sektorin e arsimit. Të harruara mbeten premtimet e kryeministit Edi Rama 12 vite më parë në fushatën elektorale ku premtonte 5% financim për secilin nga këta dy sektorë. Qeveria nuk parashikon rritje reale pensionesh për vitin 2025. Zero është fondi për rritjen e pagave të administratës publike gjatë vitit të ardhshëm. Kujt i duhet buxheti i vitit 2025? I duhet luksit qeveritar. 25 milion euro më shumë parashikohen për shpenzimet operative të qeverisë qendrore në vitin e ardhshëm. Ky projekt buxheti shërben kontratave klientelistë dhe korruptive të koncesioneve PPP, të cilat gjatë vitit 2025 do të marrin plot 143 milion euro. U shërben shiritave elektoral ky projekt buxhet që ka prezantuar qeveria. Procedurat e tenderimeve të 100 milion eurove të cilat kanë filluar që nga 1 shtatori i vitit aktual. Shkon në 4 numri i viktimave të atentatit në Shkodër, ndron jetë edhe bashorti Frutra Bashës, Bashkim Basha 67 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar, drejtuesi i motorit humbi jetën si pasoj e plagëve të marra nga përplasja me armë zjarri nga persona ende të paidentifikuar. Ngjarja ndodhi pak ditë më parë në aksin Shkodër-Koplik, ku viktimë mbeti Amza Lici, ndërsa personi tjetër në makinë Arlin dhe Bushati ndroi jetë në spital pak minuta më vonë. Bashortët Bashkim dhe Flutura Basha ishin duke kaluar me motor në vendin e ngjarjes, kur u përplasën për vdekje nga mjeti i viktimave. Nisia e Buqis ka përdisuar situatën sa i përket prezencës së gripit shpendve virusit H5N1 në zonat e Tiranës. Grupe ditore me përbërje të 7 veterinerëve zyrtar të shërbimit dhe kontrollit janë angazhuar në teren për inventarizimin dhe monitorimin klinik të 2304 fermave, në të cilat mbashtohen 96.900 shpend të kategorive dhe llojeve të ndryshme.
Nga data 30 tetor deri në 3 nëntor 2024, në ISUV kanë mbritur dhe janë analizuar 90 mostra zyrtare, kryesisht nga vatra kryesore, njësin administrative Mëzez Kashar. Por në monitorim janë të cilët testuar edhe kanë rezultuar negativ si pas njoftimit të Ministrisë së Bujqësisë. Masat kufizuese dhe parandaluese të ndërmara në zonët e prekura dhe të dyshuara do t'jenë në fuqi deri në përfundimin e afatit karantinës. Kujtojmë se 2 vite më parë, mira shpend në Shqipëri u prekën nga virusi H5N1, të cilat më vonë u azgjësuan. Ish deputeti i Partisë Socialiste Arben Çuko ishte këtë të hënë në SPAK, ai dha shpjegime si person në dieni për çështjen 21 janari. Në dalje, Çuko tha se janë vrarë 4 veta dhe nuk mund të lihen aq kollaj në harres. Cilësinë atë që ka pas dieni. Janë vrarë 4 veta, ju e dini shumë mirë, janë 4 veta të vrarë në bulevard që nuk mund të lihen kaq kollaj në harres. Nuk pa. Për shkak të prishjes së kontratave në mënyrë të njëanshme ndaj kompanive apo cenimit të drejtave të njerëzit, fatura që Shqipëria duhet të paguajë ka arritur në gati 200 milionë euro. Fatura që Shqipëria duhet të paguajë pas vendimeve të gjykatave të arbitrazhit dhe asaj europiane për drejtat e njerëzit ka arritur në mbi 199 milionë euro apo rreth 20 miliard lek. Pjesa më e madhe e kësaj fature që deri në shtator të këtij viti për llogaritet në mbi 181 milion euro duhet të shkojë për të dëmshpërblyer kompanitë, kontrata me të cilat është prishur në mënyrë të padrejtë nga shteti shqiptar. Mbi 71 milion euro janë tashmë për shkak të vendimeve të formës së prerë, ndërsa pjesa tjetër janë në proces. Investitorët e huaj vijnë këtu me idenë që janë të mbrojtur nga gjykata ndërkombëtare, jo sepse janë besojnë se mbrohen nga gjykata shqiptare. Dhe tash, jo për arsye subjektive dhe subjektive, po edhe për arsye objektive. Në gjykatat shqiptare mund të mbrojnë çështje, mund të vendosin të ndikuara nga çështje që janë interes të shtetit të tyre, të shtetit shqiptar, në kurisë të investitorit të huaj. Çështjet që përbëjnë pjesën më të madhe të kësaj fature janë për gjyqet e humbura me biznesmenin italian Beketi, ajo e kompanive Kopri dhe Aktor, GBC Oil Company dhe Phoenix Petroleum. Duke i konsideruar si skandaloze vendimet e gjykatës arbitrazhit pranë Bankës Botërore, kryeministri Rama ka paralajmëruar edhe daljen e Shqipërisë nga juridiksioni i saj, por deri më tani kjo ka mbetur në kuadrin e një deklarate. Në një vitin 1990, kur ndruam atë sistem që kishim, e bëm pikërisht që Shqipëria për postë të tjerave të integrohe edhe në këto organizata. Pra ne luftuam, përmbushëm kushte për të futur aty, ndërmorëm reforma për të futur në këto organizata. Dhe praktikisht është e pamendueshme i të largohesh nga gjykata ndërkombëtare të arbitrazhit. Pjesa tjetër e shumës, gati 200 milion euro, përbëhet nga vendimet e gjykatës europiane të të drejtave të njerëzit. Ministria e Financave raporton se detyrimet totale janë në vlerën e gati 18 milion eurove, prej të cilave 17.9 milion janë nga vendimet tashmë të marra, ndërsa pjesa tjetër nga proceset ende në gjykim. Sharri, Rista dhe Zela e bashkë me Deli Jorgjin kundër Shqipërisë janë ato që përbëjnë pjesën më të madhe të dëmit ekonomik që do të paguhet nga qytetarët shqiptarë. Ushtria Izraelite thotë se vetëm gjysma e pengjeve mendohet të jenë gjallë në rripin e Gazës, ndërsa Amerika ka dërguar bombardues në lindjen e mesme për të reaguar ndaj ndonjë sulmi të mundshëm iranian. Vetëm 51 nga 101 pengjet izraelite janë ende gjallë në rripin e Gazës. Lajmi vjen nga burimet e inteligjencës nga ushtria e shtetit hebre. Pak ditë përpara zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara, lideri suprem i Iranit ka shpallur synimin e tij për t'u përgjigjur sulmeve të Izraelit. Sakaq bombarduesit amerikan B-52 kanë bërritur në lindjen e mesme. Kjo u njoftua nga ushtria amerikane një ditë pasi Washingtoni njoftoi një dislokim të ri të forcave për të përballuar kërcënimin nga Irani. Shtetet e Bashkuara njoftuan se po dërgonin bombardues të mbrojtjes nga raketat balistike, avion luftarak, cisterna dhe shkatrues në zonë, nëse Irani, partnerët e tij ose aliatët e tij përdorin këtë moment për të synuar personelin ose interesat amerikane në rajon, Shtetet e Bashkuara do të marrin çdo mas të nevojshme për të mbrojtur popullin tonë, theksoi zëdhënësi i Pentagonit, Generali Pat Ryder. Në frontin e Libanit, shteti hebre konfirmoi se kishte kapur një agent televizies shite pro-iraniane Hezbollah.
ndërsa në Gaza, Organizata Botërore e Shëndetësisë raportoi se 6 persona, përfshirë 4 fëmijë, u plagosën në një sulm në një qendër vaksinimi ndaj poliomielitit. Sipas bilancit të fundit nga Ministria e Shëndetësisë e qeverisë së Hamasit në Gaza, mbi 43.000 persona janë vrarë në territorin palestinez që nga fillimi i luftës me Izraelin një vit më parë. Të paktën 27 persona janë vrarë në 24 orët e fundit, thuat në një deklaratë. Përkeqësohen për masat e tragjedisë me përmbytjen në Spanjë, bilanci i viktimave ka shkuar në 217 jetë humbur, ndërsa autoritetet kanë lëshuar alarmin e kuq për provincën e Almerias. Garda civile ka dërguar mbi 5200 efektiv në zonat e goditura për të parë situatën. Nga afër, mbreti Felipe dhe mbretëresha Leticia zhvilluan një vizitë në rajonet e prekura, të shoqëruar edhe nga kryeministri Pedro Sanchez. Por monarku është kontestuar ashpër nga një turm njerëzish në Valencia, disa persona qelluan me baltë në drejtim të mbretit, ndërsa thristin vazhdimisht frazën vrasës. Menjëherë kanë ndërhyrë efektivet e policisë për të mbrojtur zyrtarët e lartë. Ignatia i dha fund ecurisë negative duke arritur fitoren pas 3 javëve në superiore. Kampionët në fuqi mundën 1-0 Tiranën duke thelluar krizën e bardhevlluve. Goli i suksesit u realizua nga Ndreca në fundin e pjesës parë të lojës. Me këtë disfat, Tirana zhytet më thellë në renditje duke u përfshirë në luftën për mbijetesë, ndërsa kjo situatë ka bërë që klubit mendojë seriozisht largimin e trajnerit Shkëmbi. Në takimin tjetër të javës së 12, Vllaznia mposhti 2-0 Skënderbeun. Golat e Balaj dhe Dodaj në 20 minutat e para të takimit i rikthyen përkohësisht Shkodranët në krye të renditjes. Jam krenar për ditën për situatën ku jemi. I meritonim 3 pikët dhe realizuam një ndeshje thuajse perfekte. Të mos harojmë që ishte ndeshja e tretë në 7 ditë. Normalisht donim edhe golin e tretë, por nuk ja dolëm. Gjithsesi jam i kënaqur edhe me 2-0. Nuk jemi Manchester City. Duam të shënojmë gola, por pa dyshim mund të bijem në pjesën e dytë. I kemi analizuar të gjitha ndeshjet ato se çfarë mund të bëjmë më mirë. Sidomos në dy takimet e fundit mund të bëjmë shumë gjëra më mirë. Futbolli luhet për 3 pikët dhe në 2 ndeshjet e fundit me 6 pikë tregon që jemi në rrugë të mbar. Sezoni është shumë i gjatë dhe kemi shumë gjëra për të bërë. Normal, shumë i kënaqshëm, por jam më tepër i kënaqshëm për 3 pikët, për historinë e ekipit dhe shpresoj të vazhdojmë kështu. Jam shumë i lumtur dhe i falenderoj për gjithë mbështetjen që po më jep mua dhe gjithë ekipit. Po stërvitem çdo ditë që të jap më shumë, që herën tjetër të bëj 2 gola, jo vetëm 1 gol. Duhet të uroj ekipi Vllazni për fitore, meriton. Ne jemi mërzit edhe deri tani nuk kemi qet, nuk kemi mirë. Golli par vjen, nuk ishim përqenduar, sepse ishte një goditje standard për ne, nuk ishim vendosur mirë mrapa. Pastaj kur e ke 2-0 është e vështirë, sepse Vllaznia e di si do marrë rezultati, si do menaxhoj situatën. Nedim Bajrami është bërë sërish protagonist me skuadrën e... Thank you.
We'll be right back.
Thank you.